në gjithë rajonin, duke përfshi, mendoj edhe Shqipërinë, ndoshta edhe Kosovën deri dikun. Ai që më së shumti është mundu, ose si thua, e ka luftu këtë çështjen e tezës së botës sërbe, e vërteta është zoti Djukanovic. I pari që ka alarmu, i pari që është mundu ta elaboron, sepse zoti Djukanovic një kohë të gjatë ka qenë aleat, si thush, edhe me këtë pjesë të ideatorëve të botës sërbe, dhe është personaliteti ose figura politike që më së mirti e ka njoftë situatën dhe zhvillimet dhe ku tentohet të mbrihet me këtë botën sërbe. Fatkeqësisht Serbia arriti që zotin Djukanovic ta largon nga skena politike dhe të jenë të bindun që ekskluzivisht zoti Djukanovic një farë forme peshën e tij politike ose fuqinë e tij politike e humbi për shkak të angazhimit të gjitha strukturave sërbe, qoftë sigurisë, qoftë ato politike, sidomos ndikimi medial i sërbe në Malë të Zi është goxha i fuqishëm. Në ndërkohë, pjesa tjetër e politikanëve, si thush, rajonal, e thash edhe më herët, duket se më shumë janë të kapun me kontestet e tyre lokale, ditore, etjere, se sa të ketë ndonjë veprim ose ndonjë reakcion konkret ndaj promovimit të kësaj teze. Si parantezë, do shta për herë tretë po e përmendi, ishte rasti Kroacisë që ta analizohet. Do thotë formën në momentin kër është dhënë deklarata dhe në momentin kër kanë fillu të ipen veprimet e para rreth kësaj çështje në shtete tjera të rajonit, pra jo ndaj Kroacisë, në Kroaci ke pas veprime konkrete pavarësisht se shtet i NATO-s, por një buxhet të dedikuar goxhë të madh për armatimin modern të Kroacisë.